përpjekjen e narkoshtetit për të azgjësuar opozitën e vërtet si pjesëmarrëse në zgjedhje. Ajo jo vetëm i konfiskoi vulën, jo vetëm e privoi nga të gjitha fondet që i takonin në ligj dhe kushtetut, por kaloi në aktin më absurd të mohimit të drejtës së koalicionit për të zgjedhur kryetarin e vet dhe i tmerruar nga emri Sali Berish nuk lejoj regjistrimin e ti në list. Një aleancë krimi në nivel politik dhe nivel nëntokësor apo tereni u demonstrua si kur në i herë gjë historinë e vendit. Trinomi, Rama, Doshi, Brava ishte shëmtia me madhe me veprimet e tyre në këtë proces zgjedhor. Si që konstaton me të drejt, me shumë të drejt, raporti i vëzhguesve, blerja votës ishte një akt pra masiv dhe i shëmtuar. Mungesa e komisionerëve të dhe numëruesve të opozitës së vërtet koalicionit bashkë fitojmë që kishte 61 kandidat. Ishte një akt tjetër pa barazie të madhe. Dhuna terrori ndaj eksponentëve të opozitës. Është përdorë gjerë në pengmarjet e tyre.